Veturat që ishin bllokuar tashmë i kanë larguar. Ndërsa gjendja është më e qetë se që ishte 2 net më parë. Mirë po të dëmtuara mbetën shumë biznese në komunën e Skënderajt, pronarët e të cilve po shpresojnë se u kanë shpëtuar ndonjë pajisje. Ata thonë se me to mbanin familjen, dërsa tani nuk e din se si do t'ja dalin. Kretë në i ka prish me dzoma me kretë dhe në shpjede këtu. Kretë në i ka dëmtu, tana, gjithë shka. Ne këna bojt familje, këna bojt tala, po të redia që gjithë shka. Ndërsa duke e par gjendjen e rënduar në këtë komun, organizata humanitare vizituan nga afër banorët, të cilve edhe u dole rëndim. Na tani do shkojmë veç do t'i dorëzojmë mjetet që kemi sjell pra nga qyteti i Prizrenit dhe nga bamirësit atje, që të paktën më u dol krah dhe më u tregu këtu njerëzve se nuk janë vetëm, por gjithë jemi së bashku me këta dhe do ta ndajmë edhe të mirën, po edhe të keqen se jo me këta njerëz. Për gjendje në këtë komun, foli edhe deputetja e PDK-s Blerta Deliu, e cila tha se Skënderaj tani ka nevojë për më shumë vëmendje institucionale. Dëmet janë të jarëzakonshme qoftë në bizneset cilat janë të shkatruar apo thuajse tërsisht, jeta e njerëzve është dështërsuar, shtëpit janë po thuajse të shkatruara në tërsi. Nga komuna Skënderajt kanë thënë se dëmet e shkaktuara nga vëshimet kapin vlerën e miliona eurove. Ndërsa ekipet e kësaj komune edhe mëtej janë duke intervenuar për të krijuar alternativa për qarkullimin e qytetarve.